Raportimet për raste të dhunës në familje tashmë janë të shpeshta në raportin 24 orësh të policisë së Kosovës. Madje të shpeshta janë edhe rastet kur viktima nga kjo dhunë është femër, ndërkaq më të ralla janë rastet kur viktima është mashkull. E një rast i tillë më i rrallë ka ndodhur në komunën e Pejës. Rasti ka të bëjë me një 18 vjeçare e cila ka dhunuar dy vëllezërit e saj të mitur. Arsyeja pse ka ardhur deri te kjo dhuna ka qenë në mos pajtueshmëria me familjen e saj, pra për gjalën që ajo e ka me një ish bashkëshort nga fushë Kosova. Rasti jeme është 2 vjet prej qikës, edhe ajo e ka një thmi, ja kum rritë një thmi, ja kum rritë, që një vjetë e gjysi ka, asë interesot për thmin e vetë, asë shkon në përsen dhe ka nuk duhet, ishtë në për të flishtë, në për katra strof shkon, edhe vjen këtu më bënë dhunë muë, të ma hi mu, vishë kum thunë kape merë, këqyr ma djallin, edhe ajo ka thunë nuk duhet, ma ka morë, e ka morë dhunin, ka pëshu, të më shumë ja ka hi gjumë, dhunë familje ka bu. Atre, mas dy jave, ka ndodhë me thmi. Thmija ju kalzojnë tash qysh është rosti, sojna. Na jemi natë pisojna, nëse ju lutum, po është një zëtë, ka të një boni diqka me të, se unë jo të merë pisojna. Përsa zotën, të merë jo, me mujtë në mshirë. Ka në vëjëdhë me mshirë, ka dhe në vëjëdhë më shnosh kjo. Po? Sa zërë është sinonë me po fëmintë? Shumë është zërë për të këqia, që ka i njëkë, po përdojnë me telefonë sene, vjen këtu për i sabajtë, më rrën ka dy javë rrugave, vjen mas dy javëve, kur të vjen, pisket, bërtet, i bërtet babës vetë, baba i vetë ka kancerin, është i smut, unë e jam qështu e smut, po qështu është puna. Unë e kom shku kum lamu në polici, policia kanë morë rastin, po nuk po di që po bëhet me tani, he? Gjen kërë ke lamu rastin që ka ndodhë, qa ka qenë reagimi policisë? Mirë ka qelë, unë se kom asishtë, unë se kom rastin jo, unë se kom ditë një më shku, ja, e kom bo harqë të mive me buri më shku, dhe ardhe sa të më bindë të mija për shkullë, shkët ju bledi që kanë, më shku market, atëri djali ishë pa shku në polici, ishë pa shku e, kishë pa re, a shka për di gjoshka i kishë pa bo e, kishë pa bo katë aso djalit, ja thënë telefonin, ja ka bu qëtu, ja ka thuj telefonin në kruj, i kam shu edhe telefonja ka thyllë për toke, mi ka rritë 2000 në vogjel, që shtu kjo është katastrofë. Pse i bën këtë gjestë? Nuk e di mas vetë, na ke pinjeve s'ka keq kur gjo, na a ja rujmë djalin, a ja pëm pare, a ja bëjmë kushtet e mirë, nuk do në kjo hiqmet një kur që i vishka të thot menja vetë, edhe kur që kjo është. Me kënë do ka djalin? A? E ka në fushku sëmë dhe ka. Pse nuk jetë anë ato? Po, edhe ajo është qasush në zënjëjtë. A i thotë nuk e du djallin që në ndonë, kjo më qështu ma bënë, e dinë si cjalli rastin, qështë është rasti sojnë, a dinë policia rastin e sojnë, krejtë e dinë, une nuk po di ku nga mi u pështetë ma shumë, unë po tu nga mësë më dozë dhe shkanë thmi, me spimi mjë thmi, a diqka bisa dhe vetën, një hemë shonë për masa diqka, ta unë shka du me bo, unë le që e marë 10 vetë se kom gajlë, po i marë të qapë, 11.000 i marë, 11.000 i kom thmi, qështu kom. Jam me një social, me një bindit burri, qështu jam ojtë një një akqyri, qështu është të mëne. E një safni ka? Qika, vërqidjale ka, po unë ju lutëm sa ma shpet me këqyri me më bodi shka, me ma largu për shpis, dhe që kjo blinë të unë ma shumë ti. Në thmi tjera, a kina e problemat? Ja, jo, që thmi në tjerë, po nuk i kom njëherë për moment që të në shpi, kom punë, do e kom martum, se dhe ata i ka gjenë rastet një cionë. Qështu thminja kajnë, unë kilo djemë, ti thëmë djemëve, rrini ju se unë apetir mira me ta ose tutëna, më spimi bëndi qka, më spimi më shelë, di kanë burga, apetir, që kjo problemi jenë është. Shumë thminu në ju, po që kjo zdi qa ka bot me ta, qështu shumë unë të me thonë. Shqeqenë se kum pat pisar, kum mor piqikës, për i dhmimi që shtu me skomi me tanat. Kjo e ka vëllar, prej, do me thëmë, prej 16 vjetëve, prej 17 vjetëve, 16 vjetëve, që shtu ja ka njës kjo. Që shtu që ta sena, që të sjele, o kam i bën. Nuk o kun që shtu, po që shërbu nuk e di as vetë, po më ka parre dhe më ka parre. Po, kum shkuj kum lamu policive, tre kina dalin qëgjë, që shtu, tre ka thonë jo mos bëjqë të si punë, kjo prapë po bën, që shtu.
pas pjesës së debatit të zjarrit, kthehemi tek pjesa e tretë. Ndoqëm pak marketing dhe u rikthyem me një storie ku e ka përgatitur Bleona Dallaveraj, gazetarja kolegja jon. Përshëndetje Bleona, se kemi në studio Bleonën. Përshëndetje Eli dhe shëndret edhe një mëngjese për të gjithë ata që po na ndjekin. Mirë se erdhën në studion e mëngjesit, nuk është për hera parë. Po, hera parë. Ti po duket apo të pëlqen ambienti jon? Historia që ndoqëm ka shumë rënd. Shumë e ndihshme, shumë i rrallë, edhe po më duket që në raportin 24 orësh të policisë janë shtu shumë raste të dhunës. Vendëse mu paksu, këto vinë duke u shtu. Po, Eli, pikërisht, do me thonë, çdo ditë sa rahapim ne gazetarët e deskot raportin 24 orësh policisë Kosovës, e shohim që ka raste tepërta dhunës në familje, po matralla, si që thash edhe në raport, janë ato rastet kur viktima është mashkull. Ne se e kemi pa djeme njëherë këtë rast, kemi shku në pejë dhe kemi holumtu, atëherë kemi pa që bëhet fjalë për një 18 vjeçare, si që thash edhe në storje, pra ka të bëj me një 18 vjeçare, cila ka vazhdimesh probleme me familjarët e saj, me ajo është pjesë e një familje prej 12 antarëshe, nëse nuk e ka bëj. 13 antarëshe, më falj. Edhe ka probleme të vazhdueshme me familje, familja e saj kërkon që me arrestu për shkak se shkakton vazhdimesh probleme, dhunë, familje e tjera. A është dhimbshme kur një antar i familjes bën kërkesa të tilla, e mendoj mos kur ato janë në lidhje mishnore, pra është vajza e saj, është. Bleona, storia jote është bërë virale në për të gjitha kanalet sociale, le të themi rrjetet sociale, TikTok, Facebook, Instagram. Ne gjithmonë mundohemi me sjell të publiku një pasqyrë të realitetit që po përballemi çdo ditë. Si gazetare e cila i përcjell të gjitha, ndoshta e the edhe pak më herë raportin e policisë, sa mendojnë që po ndikojnë ndoshta në vetëdijsim këto që po i raportojmë, apo kanë një lloj ndikim të masa që ndoshta me undal pak se që tha e li ma veç për shkojnë për shkojnë. Për raportim që e bojmë, jo vetëm për rastet të rastet dhunës, për gjithë raportim që e bojmë, ne e bojmë do më thonë për me reflektu të një mas që me mujtë me marë dhe ata ndoshta një reflektim me pasë që ka pëndodh një mesaj të pjesa tjetër e shoqërisë. Të e di do më thonë që ka raste tila, po ajo qka unë dje e kumë pa dhe qka më ka prekë shumë, nështë adhe se e përmenda dhe që është bo dhe virale, është bo virale ndoshta për shkak dëmshuris që përqohet, se si një nënë kërkon që, do më thonë ka ardhirin qatë gjendje që e kërkon edhe arestimin e vajzë, se thotë nëse ajo më bëllët më burkë për disa mujë, nështë ajo ka me u këthy, ka me kuptuarën si në familjes, se ajo ka edhe një djallë. Ajo vajzat 18 vjeçare, ka një djalë që nuk ja pranon as bashkëshorti i saj, edhe nuk kujdeset as vetë për djalën e saj. Do më thonë del, 3 javë, nuk thejet në shpe, nuk kujdeset do më thonë për djalën e saj, edhe përvec se kujdeset nëna e saj, ajo edhe i shkakton probleme. A ka reaguar policia, cilat janë do shta të reja të fundit, a kemi pas të një levizit të reja nga policia? Nga policia akoma nuk kemi pas, po ne ashtu kemi me kërku prej policisë sot me pas e qka është ndërmarra dhe qka edhe pej prokuroristë të me lorën pej, me pas e qfar hapa tjerë kanë me ndërmarrë në këtë rast. Bleona, si është gjendja nënës pas kamerave? Pas kamerave u konë të mërë, me të rëthonë me fjallë të mërë, u konë se edhe u konë e friksume, trishtume, se... Ajo, do me thonë, na e kemi shku të shpia e saj edhe i kemi thonë se a mund është me në folë. Ajo ka mendu se mrenda në shpinë, mrenda në shpinë s'ka mujtë me në folë se ka pas vajzën mrenda. Ajo ka qenë ato? Po, edhe ka kërku me dalë jashtë, dikon pak ma në sheftë, që mos me e po vajzë, se thoi kjo është në gjumë, sa është në gjumë, edhe nëse e keni vrejtë edhe në video full me zoshtë shumë të vogël se freksohet se mos po zgjohet vajzë, edhe ajo e din edhe nështë ajo e din se e bëndë një problem. Realisht, këto nxarje është fështirë edhe për gazetarët që me i përmbledhë, sepse ju te kaloni shumë që kam brapa kamerave, edhe është kjo e pak ta ndoshta nga më e shumë ta, që ne transmitojmë, sepse mbrapa kamerave është edhe një kaos tjetër shumë më i madhë, që ndoshta e rezervojnë rastin. Kemi pas edhe shumë kujdes, une tri herë kam montu dje storjen, kom pas shumë kujdes për shkak se është dashme e bo me blurë, se jemi friksu që edhe pse është me shpinë, po nështa e njohin njerë,
rast e një ajo, e shë ajo vajza dhe mos për ishkakton probleme dhe nanës masi që e shë storian, thot pse ke fol për mua ose diçka dhe mundet nështë ta me u thëllu kjo probleme që nuk është hitë qëllimi jonë që kjo probleme u thëllu, qëllimi jonë është kjo probleme u... Vedisu edhe me undërmarë masa, por gjithësësi të gjitha këto materiale janë gjiruar dhe transmituar me lejen dhe të drejtën e zonjës të cila ka bërë edhe gjirimin. Po, vetëm se ka kërku me ju shef tyra dhe mos një përmend emrin, emrin e kemi njërë për redakcijë. Po, pa tjetër. Bleona, faleminderit shumë për materialin, ne sigurisht do të mbetemi të informuar për rastin, se si do të procedohet tutje, dhe shikuesit do të jenë të njoftuar po ashtu edhe në rrjetet tona sociale, si në Facebook, Instagram, një YouTube, po ashtu edhe një llogari në TikTok që kemi. Bleona, faleminderit shumë dhe faleminderit për punën e palodhshme që gjithmonë e bënë në DAS. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Bleona. Faleminderit. Meq është koha që t'i falenderojmë bashkëpunëtorët.